Djemtë e detit, krenaria e qytetit të Durrësit duket se nuk po ndalen. Teuta Basket kam poshtu mbrëmjen e sështunës në shtëpi, skuadrën e Kamzës. Përballja, e cila u zhvillua në Pallatin e Sportit Ramazan Njala të qytetit të Durrësit, përfundoi me rezultatin 92-84. Vendasit, Djemtë e detit, krenaria e qytetit dominuan bindshëm tre periodat e para të ndeshjes, ndërsa lëshuan paksa nga loja e tyre në periodën e 4 dhe të fundit, edhe me ndihmën e gjyqtarëve tentuan të ngushtësonin në disa momente diferencën e pikëve, por skuadra e Teutës, edhe pse miqt po favorizonin zoheshin ndjeshëm nga gjyqtarët, arritën të ruanin qetësinë dhe menaxhuan rezultatin. Në fund të ndeshjes folën për Adrianet Tranjeri, Melsin Lazimi, kapiteni i skuadrës Kristi Gorea dhe Eldi Hysa. Ekipi është në vendin e parë. Kemi fituar Superkupën. Fituam kupën, fillojmë fazën e dytë tani me një fitore të rëndësishme në shtëpi. Patjetër që jam i kënaqur me të gjithë djemt. Vazhdojmë punojnë shumë fort, janë përkushtuar. Edhe jemi në rritje konstant. Ekipi është solid, edhe është ai që ka qenë që nga fillimi i sezonit, pothuajse me afrimin e Brooks, i cili debutoi sot. Për aq kohë sa ka me neve, besoj se bëri një debutim shumë të mirë, megjithatë do të jetë në rritje, por duhet durim, duhet stërvitje, të jetë pjesë e sistemit, dhe do të jetë në ngritje ndeshje pas ndeshje. Megjithatë thash, jam i kënaqur, është një debutim i mirë sot dhe tregoi që ka cilësi dhe do të jetë shtysë e madhe për skuadrën. Fitoria radhës sot, një ndeshje që kishte të bënte me hapjen e fazës së dytë të kampionatit ndaj një kundërshtari të vështirë se Kamza. Më në fund u rikthyem të luajm, bëm një ndeshje të mirë për tre perioda, në periodën e katërt patëm disa probleme, por që për fatin tonë të mirë arritëm ta menaxhonim dhe të merrnim fitoren dhe tani çojmë ndeshjen në vazhdim dhe të futemi në ritmin e kampionatit. Normalisht kishim krijuar një avantazh shumë komod, ndoshta ajo ndikoi edhe pak në mentalitetin e çunave që e morën pak më lehtëshëm, por që kemi lojtarë me më shumë cilësi se ekipi kundërshtar dhe kjo është e dukshme në fushën e lojës, lojtarë që krijojnë diferencën dhe besoj që këto lojtarë arritën ta bëjnë diferencën dhe sot dhe do vazhdojnë ta bëjnë diferencën në vazhdim. Nuk është ajo çfarë përqendruam te arbitrimi, ne ishim bërë, si më thonë, zmedhjen e kësaj ndeshje, ishim stërvitur shumë fort, me shumë seriozitet, edhe morëm këtë ndeshje për ta fituar dhe në fund dolim ne fituesit pas asaj pune që bëm gjithë këto dy javë. Janë thjesht ato momentet e lojës, nuk ka rëndësi bëj unë apo kush e bën, ne këtë kemi të mirë si ekip që nuk na intereson shumë kush shënon, kush bën statistikat. Ne na intereson që në fund jemi ne fituesit, të marrim fitoren dhe përgatit për fitoren e radhës. Për ne më shumë kam vlerë trofet se sa pikët apo tre pikshat. Të them drejtën, vetë personalisht jam ndjerë shumë komod. Me lojën, me djemë të ekipit, duke me më të konsoliduar, tani jemi duke u përqendruar vetëm tek kupa në fund, kështu që po marrim çdo ndeshje seriozisht dhe ndihemi më komod ndeshje pas ndeshje. Po njihemi më mirë me lojën e njëri tjetrit, me pikat tona më të forta dhe ato më dobëtat i përpunojmë stërvitje që të jemi më mirë ndeshje tjetër. Trajneri Lazini dhe kapiteni Gorea, teksa folën për sfidën, u ndalën dhe tek Gjykimi, të cilin e konsideruan si të njëanshëm në favor të kundërshtarit. Ndeshja u dominua deri 20 pikë avantazh për pjesën më të madhe. Megjithatë, nuk e di pse, po më duken pak deja vu këto ndeshjet me Kamzën që gjithmonë në fund fare fillojnë sa tendenca arbitrimi që nuk i kuptoj, edhe më duket sikur tendenca nuk është për fitu Kamza, po thjesht për ta bërë lojën fort. E pa kuptim, është disa ta herë që na ndodh, megjithatë ja lejm shikuesve të shohin këto situata. Po arbitrimi në ndeshjet kundër ekipit të Kamzës është gjithmonë i pritshëm që anon më shumë nga ekipi kundërshtar, duke qenë se kemi edhe konflikt interesi të hapur. Është një histori që vazhdon në basketbollin shqiptar, një basketboll ku në çdo hallk dhe hierarki të federatës ka konflikt interesi, por ne duhet të bëjmë detyrën tonë dhe duhet të vazhdojmë të ecim përpara. Vetëm pak ditë më parë, skuadra e Teutës fitoi Kupën e Republikës në basketboll për meshkuj, ndërsa tashmë Djemtë e Detit janë fokusuar totalisht te kampionati, ku kërkojnë me çdo kusht ta mbajnë edhe këtë sezon trofeun në qytetin e Durrësit. Duke nisur nga hëna, skuadra do të nisë përgatitjet për ndeshjen e radhës. Ndeshja e radhës është ndaj Apollonisë së Fierit. Është një transfer në Vlorë, ku është një fushë e vështirë sepse
edhe fusha aty është disi më ndryshe nga kushtet ku ne jemi mësuar të servitemi. Është një kundërshtar për të respektuar dhe siç na tregojnë ndeshja sot, më nuk duhet në vlerësuar sepse nëse në vlerësojmë kundërshtarët, arrim të vendosim në të njëjtin nivel me tonin dhe nuk arrim të nxjerrim në pa cilësitetet tona. Gara, siç e kam theksuar edhe herë të tjera, shikohet gjithmonë pas muajit të shkurt kur mbyllet dhe merkato përfundimtar e basketbollit. Deri tani ekipet që mund të themi kanë qenë rivale me ne kanë qenë Tirana, Kamza dhe Beslidhja. Besoj se do të mbeten të njëjtat. Ndoshta Beslidhja ka një avantazh më shumë se këto dy ekipe të tjera për shkak të buxhetit më të lartë dhe afrimit të 7 lojtarëve të huaj në ekip. Por që Teuta do bëj maksimumin që ta mbaj titullin për sa më shumë vjet në Durrës, duke pasur parasysh që kemi pasur një pritje për 66 vitesh, nuk kemi gati akoma ta lëshojmë titullin kampion.